për Partinë Demokratike të Kosovës është e qartë, tu qëndrimi është shpreha edhe presidentës që aktgjykimi e ka bërë të palejushëm ndryshimin e mënyrës së votimit në mes të procesit, sepse ka bërë të palejushëm ndryshimin e rendit të ditës, dhe rendi ditës është ai që taksativisht është i shkruar edhe në rregulloren e kuvendit, por po ashtu edhe është konfirmuar në mbledhjen e 8 prillit kur është përgatitur seanca, dhe ftesa jonë vazhdon të jetë e njëjta, që të kthehemi tek pika e rendit ditës siç ka qenë, zgjedhja e kryetarit të kuvendit, të votohet sipas praktikave deri tashme, siç ka thënë gjykata kushtetuese, pra në mënyrë të hapur, dhe të sjellet një propozim i një kandidateje që mund ta merr shumicën e nevojshme për ta konstituuar kuvendin e për të hyrë pastaj në afatet kushtetuese që mund të sjellën një qeveri të re. Besoj që presidenti do të deklarohet vetë, nuk më takon mua që ta parafrazoj. Nuk është që diskutuam në detaje këtë, por ndryshe marrëmendja sësoj përket gjykatës kushtetuese dhe kushtetutës në mënyrë veçantë e aktgjykimeve, nëse ka një parti politike dhe një lider që nuk duhet më marrë me interpretim, është Albin Kurti, televizave të venduese, sepse sa herë i kemi çuar gjykatë kushtetuese, ne i kemi fituar lande, ata i kanë humbur lande, sepse nuk kanë ditë as të kaluar për tema, ma pak të themi kështu të rëndësishme në kuptimin e ndikimit, me interpretu kushtetutën e lemë për këtë çështje që është krejtësisht e qartë. Nëse thuhet që s'mundet me ndryshu rendi ditës, atëherë qysh mundet me ushtu një pikë në rendin e ditës që është formimi i komisionit. Faleminderit. Por i takon presidentës që të marrë një vendim të tillë, unë nuk mund të them se a do ta dërgoj apo kur do ta dërgoj, nëse do ta dërgoj, po unë mund të them që Partia Demokratike e Kosovës tashmë e ka lëndën gati për shkeljet kushtetuese të cilat janë bërë në mënyrë të qëllimshme dhe të vetëdijshme në 2 seancat e kaluara, që mund ndodhë përsëri nesër nëse nuk ndron qasja e kryesuesit seancës dhe grupit më të madh parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, por to janë çështje të ndara. Faleminderit shumë, ju përshëndes.